Dhe sa hargjon Po, për t'i ushqyer në muaj të gjitha 32? Rreth më pak se 100 euro. Gjithë më pak se 100 euro në muaj. Duhet ta mendosh që ata nuk kanë ditë për ditë. Kushtoje më pak se kafshë shtëpiake. Po, sa herë han? Për shembull, ai pitoni bardh ha një herë në 10 ditë. Pepper ha një herë në 7 ditë. Me çfarë i ushqen? Me çfarë i ushqen? Me mini. Me mini. Por nuk janë të gjallë, nuk janë të gjallë. Qartë. I ble siç I ble të ngrirë nga producenti, siç janë mint për laborator, për përdorim laboratori dhe testesh, edhe këta po, merren nga i njëti vend. Po hardhuskave besoj e ke kollaj ti gjesh insektet? Po. Insektet i preferuari janë buburrecat, quhen dubia, ai lloj, nuk janë ata të kuqët që mbijetojnë çdo gjë dhe vinë në kuti si kjo. Por këto janë bosh tani. Po ti blen këto apo jo? Nuk është se i gjen vetë në natyrë dhe i grumbullon. Në natyrë jo, sepse mund të kenë parazite dhe ashtu smuren. Hardhucat. Ai dërgon